Atëherë në atë parë, çfarë shqetësimesh kanë bizneset anëtare të dhomës suaj për sa i përket të dhënave personale, që ju keni marrë dhe komisionerin sot për t'ju këshilluar, dhe e dyta, duke marrë shkas nga situata politike e krijuar në vend, sa e prish kjo imazhin e Shqipërisë në sytë e investitorëve tuaj? Kuptohet që në Amerikë pothuajse çdo gjë është bazuar me të dhënat personale. Përveç pronësia e tokës, të dhënat personale është bazën e ekonomisë të Amerikës, qoftë IP, qoftë kredi, qoftë edhe siç e tha drejtori, qoftë punëtorët. Kështu që ne kemi shumë biznes të mëdha si Equifax, si FICO, si vendet e tjera, edhe ata kanë qef të zmadhojnë punë të tjera edhe këtu në Shqipëri. Ne ishim duke punuar me bankët edhe me dhomët bankerëve, edhe me bergjin, edhe me bankët qendrore, por çdo gjë që mund të zhvillojmë si credit bureau ose diçka kështu është bazuar me trajtimin e dhënave personale. Kështu që është shumë e rëndësishëm për bankët edhe për çdo kompani, në fakt, siç e tha drejtori, për të kuptuar që janë të drejtat të personave edhe për që janë obligimit të kompanisë për të mbrojtur këtë informacion. Sidomos sot që është çdo gjë me internet, çdo gjë me rrjetet sociale edhe me bankët. Kështu që këtë është një diçka që është shumë e rëndësishme, mbase nuk është shumë, domethënë, vlerësuar deri tani, por është diçka që është shumë bazë për ne në Amerikë për ekonominë tonë. I kthehemi situatës politike për ta lidhur pak me impaktin që ka në sytë e investitorëve të huaj ose vetë anëtarët tuaj, si ndihen kur kemi një situatë të tillë në tjera? Unë jam akoma duke shikuar që ato ndodh. Këta është diçka që nuk ndodh në Amerikë, siç e di unë, kuptohet që normalisht kemi opozitë, kemi ata që janë në maggjorancë dhe kemi protestet në Amerikë, por normalisht ata që janë zgjedhur të përfaqësojnë qytetarët edhe që po të jenë në opozitë, shkojnë edhe, domethënë, marrin pjesë. Tani këtë takon më shumë pjesën e politikës edhe do të lejë Ambasadën Amerikane dhe Bashkimin Evropian të japë mendimin të tyre, por çdo gjë që jep stabiliteti është i plus. Çdo gjë që krijon një ambient që nuk është stabël, këtë është një minus. Kështu që kuptohet që investitorët mund të thonë, ok, nuk dim çfarë ndodh, do presim. Nuk është që nuk do investojnë, por do presim. Ose, siç e thash përpara, nuk jam shqetësuar për ata që janë këtu, ose për ata që ne dim që mund të vinë këtu, por jam shqetësuar për ata që nuk vinë, edhe ne nuk dim që mund të kishin ardhur këtu. Këtë është imazhin që duhet të kujdesim jo vetëm qytetarë, por edhe politikanët të krijojnë një imazh pozitive, se gjithmonë do ketë mosmarrëveshje, qoftë në biznes, qoftë politik, por nëse mosmarrëveshje gjithmonë krijon një prishje qeverisë, këtë është ndryshe nga situata. Kemi mosmarrëveshje tani në Amerikë, por nuk është që do prishim qeveria, do presim derisa të kemi zgjedhje. Zoti Mark, ju shpesh keni ngritur problemin për ndryshimet e shpeshta ligjore që nuk arrini që biznesi t'i kuptojë siç duhet. Sipas jush, si mund të kemi një stabilitet në partimin e politikave fiskale? Kuptohet që ne jemi në një vend që është në tranzicion, kështu që do ketë lëvizje, do kemi ndryshime gjatë antarësimin në Evropë. Por më paktën të jemi konkurrent me reani, sepse nëse ne jemi duke lëvizur gjithmonë, shpresoj që do jetë një lëvizje pozitivisht, por prapë nëse Shkup ose Prishtinë është më stabil, njerëz do investojnë në zonën shqiptare, kështu që do shkojnë ku është më stabil. Vjen që rajoni të jetë më tërheqës se Shqipëria, zoti Crawford? Ka biznesmen që kanë preferuar Maqedoninë apo disa që kanë investuar në Shqipëri për shkak të turizmi, për bregdetin, për mineret, për gjërat që janë këtu në Shqipëri fizikisht, por ata që mund të lëvizin, japin shërbimet dhe shkojnë në Kosovë ose në vendet ku kanë taks më të ulët. Këtë është normal. Faleminderit.